Ndryshe nga situata e përgjithshme, gjendja në repartin pediatrik në Shkoder është e qetë. Shefja Greta Naraçi thotë se janë 6 fëmijë të shtruar, ndërsa në terapi ditore mesatarisht arrin në shërbimin 15 fëmijë. Nuk është një situatë e veçantë, aq më tepër në një situatë të zakonshme këtu jo e jo. Bëhet fjalë për një situatë stinore që na e kena bile dhe ajo është si vjetë nështë pak edhe nga Afrika, nështë edhe pak nga kujdesi, kontakte dhe gjanave është edhe ma pak se vitet e tjera, pra nuk kena as atë gjendin e situatët ose virozave të stins që i takojnë dimnit. Në repartin e terapisë ditore vinë fëmijë që rekomandohen absolutisht nga mjeku i familjes, pra do të thotë gjithmonë që është kaluar edhe ajo pjesë që mund të jetë dyshim, dhe ato që kanë nevojë dhe që janë urgjente, mandej që bëhet diferencimi këtu. Aktualisht janë vetëm 6 fëmijë të shtruar, këto janë fëmijë me infeksione të thjeshta, pa probleme të mëdha, për fatin e mirë janë mirë dhe asnjë nuk është rënë. Paraqiten në 24 orë shumë pak fëmijë, rreth për shembull në Ramë kanë vetëm 15 fëmijë. Bebe të vogla, jo me një dhimje veshit, jo me dhimje barkut. Fatmirësisht asnjë fëmijë nuk rezulton me COVID-19 në repartin pediatrik. Ne nuk kena pas asnjë rast, sepse në spital jo, sepse edhe është kështu protokolli që nuk trajtohen në spital, ato kalojnë nëpërmjet 127 dhe shkojnë direkt në Tiranë, por që të kena pas ne këtu në spital dhe që të ketë kalu, nuk kemi asnjë rast. Trajtu jo, jo. Ndryshimi i temperaturave favorizon virozat e stinës, bluzat e bardha apelojnë ndaj prindërve që të kenë kujdes në ekspozimin e fëmijëve në ambiente të mbyllura, si dhe në konsumimin e sa më shumë lëngjeve.